Mirëdita, sot në fizikën e klasës së 10 do të flasim për ligjin e ruajtjes dhe shndërrimit të energjisë mekanike. Le të kujtojmë së bashku se çfarë është energjia mekanike. Ne kemi thënë që energjia mekanike është shuma e energjisë potenciale të trupit me energjinë kinetike të lëvizjes së tij. Atëherë, energjia potenciale, ne kemi folur për energjinë potenciale si energji të bashkëveprimit të trupave ose të pjesëve të të njëjtit trup. Energjia potenciale gravitacionale është energjia e bashkëveprimit trup-tokë. Dhe ne kemi thënë gjithashtu që ajo varet nga pozicioni, nga lartësia e trupit mbi sipërfaqen e tokës ose mbi nivelin që ne kemi zgjedhur. Energjia potenciale, gravitacionale, është prodhimi masës me nxitimin e rënjes së lirë me lartësinë e trupit. Nga ana tjetër, ne kemi lidhur punën e forcës së rëndesës me energjinë potenciale gravitacionale të trupit dhe kemi thënë që puna e forcës së rëndesës është diferenca e energjisë potenciale. Pra puna e forcës së rëndesës është energjia potenciale gravitacionale në pozicionin 1 minus energjinë potenciale gravitacionale në pozicionin 2. Nga ana tjetër, ne kemi folur për energjinë potenciale të elasticitetit si energji e bashkëveprimit të pjesëve të të njëjtit trup të shformuar, për shembull të spirave të susës së shformuar me njëra tjetrën. Ne themi që një susë e shformuar zotron energji potenciale elasticiteti, e cila është e barabartë me gjysmën e prodhimit të konstantës elasticitetit të susës me katrorin e shformimit të susës. Pra, energjia potenciale elasticitetit është gjysma e prodhimit konstantës me katrorin e shformimit të susës. Ndërkohë që energjia kinetike është energjia e një trupi në lëvizje dhe si e tillë, çdo trup që zotron një shpejtësi, pra ka një shpejtësi të caktuar, themi që zotron energji kinetike e cila shprehet me gjysmën e prodhimit të masës me katrorin e shpejtësisë së tillë. Ndërkohë, ne kemi mësuar gjithashtu edhe teoremën e energjisë kinetike. Teorema e energjisë kinetike është e lidhur ngushtësisht me ndryshimin e energjisë kinetike të trupit dhe kemi treguar që puna e plotë e kryer mbi një trup është e barabartë me ndryshimin e energjisë kinetike të trupit. Tani, ne do të lidhim së bashku energjinë potenciale me energjinë kinetike. Do të shohim rastin e një sistemi të mbyllur. Do të shqyrtojmë një trup me masë M, i cili, ja shohim këtu, kemi një trup me masë M, i cili po kryen rënje të lirë drejt tokës. Fillimisht, trupi ndodhet në lartësinë H1 nga sipërfaqja e tokës, pra aty ku kemi zgjedhur në nivelin e matjes së lartësisë, sepse kemi thënë që energjia potenciale është e lidhur me një nivel të matjes së lartësisë. Pra ndodhet fillimisht në lartësinë H1. Pastaj, gjatë lëvizjes, gjatë rënjes së lirë, do të ndodhet në një çast kohë në një pozicion të ri me lartësi H2, pasi ka përshkruar zhvendosjen S. Po të shikoni, drejtimi i lëvizjes përputhet me drejtimin dhe kahun e veprimit të forcës së rëndesës. Pra, gjatë kësaj lëvizje, ky trup është vetëm nën veprimin e forcës së rëndesës. Atëherë, meqense është forca e rëndesës ajo që është përgjegjëse për zhvendosjen e trupit, ne themi që forca e vetme që kryen punë gjatë kësaj lëvizje është forca e rëndesës. Po siç tham, ne e lidhim punën e forcës së rëndesës pikërisht me nivelin ku ndodhet trupi, sepse kemi thënë që meqense flasim për energji potenciale gravitacionale, puna e forcës së rëndesës është e barabartë me diferencën e energjisë potenciale, energjinë potenciale në lartësinë H1 minus energjinë potenciale në lartësinë H2. Dhe duke qenë se kjo është forca e vetme, themi që edhe puna e plotë kryer mbi trup është e barabartë me diferencën e energjisë potenciale. Nga ana tjetër, sipas teoremës së energjisë kinetike gjatë rënjes së trupit, edhe nëse ne e lëm atë të lirë në lartësinë H1, e lëm të që të bjerë lirisht pa shpejtësi fillestare, atë çfarë do ndodh? Shpejtësia e tij do të vi duke u rritur, ai do të kryejë një lëvizje, një trajtësisht të përshpejtuar me nxitimin e barabartë me nxitimin e rënjes së lirë. Atëherë, meqense ne kemi ndryshim të energjisë kinetike të trupit, sipas teoremës së energjisë kinetike, puna e plotë është e barabartë me ndryshimin e energjisë kinetike të trupit. Pra, puna e plotë që nga e barabartë me ndryshimin e energjisë kinetike, ndërkohë që ishte edhe e barabartë me diferencën e energjisë potenciale, pra energjinë potenciale në pozicionin 1 minus energjinë potenciale në pozicionin 2. Atëherë, nëse ne i lidhim të dy së bashku këto përfundime, themi që diferenca e energjisë potenciale që nga e barabartë me ndryshimin
shndërrimin e energjisë kinetike dhe nëse ne faktorët që tregojnë energjinë potenciale dhe kinetike në gjendjen një kalojmë në njërën anë dhe në anën tjetër kemi energjinë potenciale dhe kinetike të gjendjes 2, shohim që shuma e energjisë kinetike dhe potenciale në gjendjen 1 që nga e barabartë me shumën e energjisë kinetike dhe potenciale në gjendjen 2, nëse ne kemi rastin e lëvizjes së një trupi vetëm në veprimin e forcës së rëndesës, pra ne kemi një lëvizje në mungesë të rezistencës dinamike të arit. Pra pa praninë e forcave themit rezistente ose forcave të fërkimit. Dhe konkluzioni që ne mbëritëm në veprimin vetëm të forcës së rëndesës, kur sistemi trup-tok ishte një sistem në mungesë të forcave të jashtme, shohim që energjia mekanike në gjendjen 1 është e barabartë me energjinë mekanike në gjendjen 2. Atëherë, pikërisht ky konkluzion i rëndësishëm na tregon ne se në një sistem të mbyllur trupash, kur mungojnë forcat e jashtme ose rezultanti e forcave të jashtme është e barabartë me zero, gjatë çdo bashkëveprimit të trupave me njëri tjetrin, energjia potenciale shndërrohet në kinetike dhe anasjelltas, por shuma e tyre mbetet konstante. Pra energjia mekanike e sistemit mbetet konstante për një sistem të mbyllur trupash, të cilët janë sigurisht në mungesë të forcave të jashtme ose rezultanti atyre është e barabartë me zero. Çfarë do ndodhte në praninë të fërkimit? Në praninë të fërkimit të rezistencës së ajrit, një pjesë e energjisë mekanike shndërrohet në mënyrë të pakthyeshme në një trajt tjetër të energjisë, në energjinë termike ose ne themi shkurt në nxehtësi. Prandaj, ligji ruajtjes së energjisë, pra jo ligji ruajtjes së energjisë mekanike, themi në përgjithësi për energjinë, do të formulohej energjia mekanike ose ndryshimi i energjisë mekanike të trupit është i barabartë me punën e kryer nga forca e fërkimit nëse ne jemi në praninë të forcës së fërkimit. Dhe do ta formulojmë këtë ligj për çfarëdo lloj force rezistente. Ne do thoshim që ndryshimi i energjisë mekanike të sistemit është i barabartë me punën e kryer nga forcat rezistente edhe nëse ne do të kishim për shembull rezistencën e ajrit që në fund fundit është një fërkim me rrjedhësi. Atëherë, le të shikojmë një shembull të thjeshtë, të studiojmë se si shndërrohet energjia mekanike nga njëra formë në një tjetër për një sistem trupash që janë duke bashkëvepruar me njëri tjetrin. Në figurë paraqitet një sportist i kërcimit me shkop dhe kemi treguar tre fotografime të gjendjeve të ndryshme gjatë ushtrimit të kërcimit me shkop nga ana e sportistit. Na duhet të tregojmë shndërrimet energjetike që ndodhin gjatë hedhjes së tij nëse rezistenca e ajrit nuk merret parasysh. Pra ne nuk e morëm parasysh rezistencën e ajrit, kjo do të thotë që kemi të bëjmë një sistem të mbyllur trupash. Po cilët janë këta trupa që janë duke bashkëvepruar me njëri tjetrin? Sportisti paraqitet në kërcimin me shkop dhe shkopi që shërben për të realizuar këtë lloj sporti është një shkop që ka elasticitet. Do të thotë që gjatë procesit të kërcimit ai shformohet, pra zotron një farë energjie potenciale e elasticiteti, sistemi ynë do të përbëhet nga sportisti, toka dhe shkopi elastik. Pra, ky është sistemi i tre trupave që janë në bashkëveprim me njëri tjetrin. Kuptohet që gjatë kërcimit të tij është e nevojshme që ne të shohim vendodhjen e sportistit në lidhje me një nivel të matjes së lartësisë për të cilin ne po marrim si nivel të matjes së lartësisë pikërisht dyshemen ose themi atë truallin ku ai vrapon. Nga ana tjetër, na duhet që të marrim konsiderat edhe energjinë potenciale të shkopit, përderisa ai është një trup që ne do ta konsiderojmë si energji potenciale të qendrës së masës së shkopit. Megjithatë, ndryshimi i energjisë potenciale të qendrës së masës së shkopit është tepër i vogël krahasuar me energjinë potenciale që do të fitojë sportisti gjatë kërcimit. Atëherë le të shikojmë me radhë gjendjet, shikojmë gjendjen e parë. Shohim që sportisti është duke vrapuar dhe ka në dorë shkopin. Domethënë, në këtë momente ne shikojmë që shkopi ka një farë lartësie nga niveli 0 që morëm ne i lartësisë, domethënë zotron një farë energjie potenciale gravitacionale, ndërkohë që vetë sportisti zotron energji kinetike. Shikojmë me kujdes me vëmendje figurën e dytë. Mendoni rreth energjive që zotron sportisti dhe shkopi në lidhje me tokën, sepse thamë që në mungesë fërkimit ka një sistem i mbyllur trupash janë duke bashkëvepruar vetëm me njëri tjetrin. Çfarë vini re për sportistin? Jam e bindur që ju e shikoni që dhe
më thënë, dilin konkluzionin që a izotron energji potenciale, pëse tani nuk ndodhet më në sipërfaqen e tokës, po ka një farë lartësie nga toka. Atër ne themi që a izotron energji potenciale nga gravitacionale të bashkëveprimit të tij me tokën, sepse ai ka një farë lartësie nga sipërfaqja e tokës. Nga ana tjetër ne shikojmë që shkopi është i shformuar, do të thotë që kemi një energji potenciale të elasticitetit të shkopit. Po kështu ne shikojmë që edhe qendra e masës së shkopit, qendra e masës së shkopit, zotëron një farë energjie potenciale për shkak të lartësisë së saj që ka ndryshuar në lidhje me nivelin e matjes së lartësisë. Megjithatë, thamë ky ndryshim është shumë i vogël dhe ne mund të mos e konsiderojmë duke parafruar sikur kjo energji i përket sportistit gjatë kërcimit me shkop. Pra, thamë që në pozicionin e dytë kemi energjinë potenciale gravitacionale të sportistit, energjinë potenciale të elasticitetit të kujt të shkopit dhe energjinë potenciale gravitacionale si energji potenciale gravitacionale e qendrës së masës së shkopit. Shikojmë tani në gjendjen e tretë, në gjendjen C. Shikojeni me vëmendje sportistin, a nëse ju kujtohet kërcimi me shkop, kur keni parë ato garat e kërcimit me shkop gjatë olimpiadave, sportisti pasi e kalon shkopin bën një rënje vertikalisht poshtë. Pra, edhe këtu duket pozicioni, ai kalon shkopin dhe bie vertikalisht poshtë, kjo do thotë që ai nuk zotron shpejtësi në drejtimin horizontal, por është në lartësinë H2 themi tani, sepse ndodhet më lart se sa në pozicionin e fotografimit B dhe duke rënë drejt tokës, energjia e tij potenciale gravitacionale të zvoglohet, pra ne shohim që në pamjen C, shkopi vazhdon që ta zotërojë këtë energjinë potenciale gravitacionale, po nuk është më i sformuar, ndërkohë që sportisti tani zotëron një energji potenciale gravitacionale më të madhe se sa në pozicionin B. Pra, ne shikojmë që nga energji potenciale gravitacionale sportitit plus energji potenciale të elasticitetit të shkopit dhe atë gravitacionale të shkopit, tani kemi vetëm energji potenciale gravitacionale të sportistit që kuptohet është më e madhe se në pozicionin B dhe kemi energji potenciale gravitacionale të qendrës të rëndesës së shkopit. Ky është një shndërrim energjetik që ndodh gjatë procesit të kërcimit me shkop për sportistin. Ne nuk e kemi marrë parasysh rezistencën e ajrit, sepse ju e dini që në pranit të rezistencës së ajrit, ne do të kishim një kthim të një pjesë të energjisë në nxehtësi. Sigurisht që ajo rritet edhe me rritjen e shpejtësisë, pra ka problematika tjera, por ne me parafërsi supozuam që rezistencën e ajrit nuk e morëm parasysh. Atëherë, le të shikojmë tani rastin e një zhytësi. Një zhytës me masë M bie nga një trampolin. Pra ne kemi, shikoni, kemi një zhytës i cili ndodhet fillimisht në lartësinë 10 metër dhe bie nga një trampolin mbi sipërfaqen e në ujë, në pishinë. Na duhet, nuk na është dhënë masa e zhytësit, po ndërkohë na thuhet çfarë shpejtësie zotëron zhytësi në lartësinë 5 metër dhe sa është shpejtësia që do të zotërojë ai në sipërfaqen e ujit kur prek sipërfaqen e ujit. Atëherë, cilat janë të dhëna tona? Ne shohim që kemi të dhëna për lartësinë. Thamë që sa herë që trupi ndryshon pozicionin në lidhje me tokën, është e nevojshme që ne të përzgjedhim një nivel të matjes së lartësisë. Prandaj nivelin e matjes së lartësisë e kemi zgjedhur pikërisht në sipërfaqen e ujit, atje ku do të jetë pozicioni i tretë i sportistit. Dhe kur ne i shkruajmë të dhënat, pra themi që tek të dhënat, lartësia H1 është 10 metër, H2 është 5 metër, H3 është e barabart me 0, shpejtësia fillestare është e barabart me 0, themi në pozicionin 1, a i nuk ka shpejtësi, po bie nga trampolina, në pozicionin 2 na duhet që ta gjejmë shpejtësinë, gjithashtu edhe shpejtësi në pozicionin 3. Atëherë, cili është sistemi i trupave që janë duke bashkëvepruar? Pra, pyetje që do shtrojmë, sa herë që ne kemi një problem, që lidhet është një problem energjetik, ku e kuptojmë që ky është një problem energjetik? Ne kuptojmë këtë si problem energjetik sepse ne kemi të dhëna në lidhje me lartësinë, në lidhje me shpejtësinë e trupit, prandaj kuptojmë që kemi të bëjmë me një problem që mund të zgjidhet në rrugë energjetike. Atëherë duhet të veçojmë sistemin e trupave që janë duke bashkëvepruar për të kuptuar natyrën e energjisë që zotron ky sistem trupash. Sistemi i trupave është zhytës tokë. Është një sistem i mbyllur, forca rezultante
e jashtme barabart me zero, sepse ne kemi neglizhuar rezistencën e ajrit. Atëherë kemi zgjedhur nivelin e matjes së lartësisë ku tek niveli I ujit. Pra aty është niveli I matjes së lartësisë. Meqense ne kemi një sistem të mbyllur trupash, kemi të drejtë të zbatojmë ligjin e ruajtjes dhe shndërrimit të energjisë mekanike. Atëherë e zbatojmë këtë ligj për çdo gjendje në të cilën kalon trupi, se tham për një sistem të mbyllur trupash. Gjatë çdo gjendje të bashkëveprimit midis tyre, ne themi që energjia mekanike shndërrohet nga një formë saj në një formë tjetër dhe vlera e saj ruhet, mbetet konstante pa ndryshuar. Atëherë për gjendjen 1 dhe 2, nëse e zbatoj, shohim gjendjen 1, kemi lartësinë H1 barazë me 10 metër, lartësinë H2 të barabartë me 5 metër. Dhe në gjendjen 1 ne nuk kishim shpejtësi fillestare. Duke zbatuar ligjin e ruajtjes së energjisë mekanike për këtë gjendje, atëherë themi që energjia kinetike në këtë gjendje Gjendje 1 plus energjin potenciale në gjendje 1 është e barabart me energjin kinetike në gjendje 2 plus energjin potenciale në gjendje 2 dhe ne shohim që nëse I shprehim ato formulat që kemi mësuar për energji kinetike dhe potenciale për se cilën nga gjendjet, duke zëvëndsuar të dhëna tona në gjendjen fillestare s'ka shpejtësi, energjia kinetike është e barabart me zero. Masa në nxitimin e rënjes lirë shumëzuar për lartësinë H1 do të jetë e barabartë me energjinë kinetike në gjendjen 2 plus energjinë potenciale në gjendjen 2. Dhe nga kryera e veprimeve ne shohim që shpejtësia në gjendjen 2 në lartësinë 5 metër do të jetë e barabartë me rënjen katrore të dy fishit të prodhimit të nxitimit me diferencën e lartësive H1 minus H2 dhe nga kryera e veprimeve ne shohim që vlera e shpejtësisë që do të arrijë sportisti ku në gjendjen 2 në lartësinë 5 metër është e barabartë me 10 metër në sekond, sepse ne shohim që kemi dy fishin e 10 që është nxitimi 1 ton për kilogram, kemi thënë, shumëzuar për 10 metër minus 5 metër që janë diferenca e lartësive, 10 metër në sekond është shpejtësia që do të zotëroj në lartësinë 5 metër. Ndërkohë, ne mund të zbatojmë ligjin e ruajtjes së energjisë mekanike për çfarëdo gjendje, çift gjendje shtemin, në për të cilat kalon sportisti apo një trup në rastin kur kemi të bëjmë me një sistem të mbyllur trupash. Dhe e zbatojmë këtë ligj për gjendjen 1 dhe për gjendjen 3. Në gjendjen 1 ai zotëronte çfarë? Vetëm energji potenciale gravitacionale, sepse shpejtësia e kishte zero. Atëherë nga zëvendësimi ne shohim që energjia potenciale gravitacionale MGH1 do të shndërrohet të gjitha në çfarë? Në energji kinetike në gjendjen e 3, sepse niveli I matjes së lartësisë është I lidhur me gjendjen e 3. Dhe prej këndej, ne do të gjejmë që shpejtësia në gjendjen e 3 është rënje katrore e dy fishit të nxitimit të rënjes lirë shumëzuar për lartësinë H1 dhe ne gjejmë 14 metër për sekond. Pra, po ta shikoni në fillim problemin, masa e zhytësit nuk është dhënë dhe kjo mund të krijojë një lloj pasigurie kur I shikon sepse në rrugë energjetike kuptohet që energjia është e lidhur me masën, mirëpo ne kemi masën në të dyja anët e shprehjes dhe masën e kemi thjeshtuar, pra nga thjeshtimi I masës në të dy anët e shprehjes ne kemi gjetur shpejtësinë në pozicionin 2 dhe në pozicionin 3 gjatë lëvizjes së sportistit. Pra, çfarë mësuam ne sot? Ne sot mësuam që energjia mekanike për një sistem të mbyllur trupash kur mungojnë forcat rezistente, bëhet fjalë për sistemin e mbyllur, ose forcat rezistente, rezultanti e forcave të jashtme është e barabart me zero, ne themi që kemi të bëjmë me ligjin e shndërrimit dhe ruajtjes energjisë mekanike, I cili thotë që energjia mekanike do të shndërrohet nga një formë në një formë tjetër, por vlera e saj do të mbetet konstante. Është e nevojshme që të theksojmë që forca rezultante e jashtme është e barabartë me zero, sepse ne këtu folëm vetëm për rastin e pranisë së forcave rezistente, por ne mund kemi dhe forca të jashtme të cilat janë forca lëvizëse, por nuk janë forca që I përkasin sistemit ton, janë forca të veprimit të trupave të tjerë,
edhe ato do ta ndryshonin energjinë mekanike të sistemit. Por në përgjithësi këtu në klasën e 10 trajtohet prania e forcës rezistence, kryesisht të forcës së fërkimit. Pra, për sistemin e mbyllur të trupave, energjia mekanike shndërrohet nga një formë në një formë tjetër dhe vlera e saj mbetet konstante. Ky është pikërisht ligji i shndërrimit dhe i ruajtjes së energjisë mekanike. Unë ju falenderoj që më ndoqët, shihemi bashkë radhës tjetër. Miru pafshim.